Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry takon udhëcil izraelit dhe palestinez në përpjekje për të ulur tensionin e fundit mes tyre. 19 izraelit janë vrarë, shumica nga therrjet me thika, ndërsa Izraeli ka ekzekutuar 89 palestinez, shumica prej tyre sulmues. Kerry ka thënë se do të përpiqet të zbusë tensionet që kanë nisur në muajin shtator dhe të siguroj se njerëzit nuk do të jetojnë në terror të përditshëm. Kerry do të takoj kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu dhe presidentin e autoritetit palestinez Mahmoud Abbas. Procesi përpaqje mes izraelitëve dhe palestinezëve që është ndërmjetësuar nga vetë Kerry, zgjati 9 muaj, është kolapsuar në prill të vitit 2014.